Ministria e Shëndetësisë përmes një urdhri njoftoi se qendrat shëndetësore në gjithë Shqipërinë duhet të qëndronin të hapura dhe në fundjavë, të shtunën dhe të dielën. Ky urdhër erdhi për shkak të situatës emergjente në gjithë vendin, nga numri në rritje I personave të prekur nga gripi, një virus kjo që preku mijëra vet. Gjatë së shtunës, qendrat shëndetësore qëndruan të hapura në qytetin e Shkodrës, por nuk mund të thuhet e njëjta gjë për të dielën. Në një vëzhgim të thjeshtë, disa prej qendrave shëndetësore kanë qëndruar të mbylluara duke mos ofruar shërbim për pacientët që mund të jenë paraqitur, si fëmijë apo dhe të rritur. Një prej qendrave të mbyllura ka qenë në lagjin rus e cila, gjatë së dielës, nuk ka funksionuar dhe nuk ka dhënë shërbim për banorët e asaj zone. Me tutje, bazë të informacioneve të ardhura nga vetë qytetarët, një tjetër qendër shëndetësore që ka qëndruar e mbyllur është ajo tek konvikti Safet Spahia, ku marrin shërbim banorët e lagjes Mark Lula. Dera në katin e dytë qëndron të e kyqur, duke ja bërë të pamundur shërbimin qytetarëve. Këto janë vetëm dy prej qendrave shëndetësore që kanë qëndruar të mbyllura, ndërkohë që mund të ketë patur edhe të tjera. Megjithatë, jo të gjitha këto qendra kanë ulur çepenat, sepse disa prej tyre, si qendra shëndetësore nr. 4, një tjetër në lagjin rus, kanë respektuar urdhrin e Ministrisë së Shëndetësisë për qëndruar hapur. Nga sa mësohet, do vazhdojë vaksinimi qytetarëve derisa të ulet ndjeshëm numri I personave të prekur nga gripi.